Tereza, apo në një bulevar tjetër, apo në një stadium. Mitingu më i madh i Partisë Socialiste duhet të jetë te kutia e votimit. Tani më lejoni të ftoj një njeri të veçantë që më jep kënaqësi ta prezantoj. Po sigurisht. Po jo vetëm se është nga Korça. Një njeri të cilin ju e njihni, pa ju treguar se nga vjen, ç'është dhe që na jep kënaqësinë të jetë midis nesh, Eli Farën. Faleminderit. Faleminderit, përshëndetje të gjithëve. Tani unë dihet që jam artiste, nuk jam politikane. Jam edhe korçare. Edhe si artiste, ndodhem këtu, po lere mos në nga tro tani. Dhe, duhet të them që nuk jam orientuar apo militante asë një partije dhe nuk mere me politikë, jam me partinë e muzikës. Këtu jam sepse jam për njerëzit që punojnë. Për njerëzit që punojnë, edhe në i paqë kundështarë, duhet të thuash faleminderit. Dua të falenderoj kryetarin e Bashkisë Tiranës, Erionin, veçanërisht për kontributin që ka dhënë edhe për artistët, përveç se Tirana shkëlqen, ndrin, është liçeni më i bukur se çka qënë. Shumë, nata me ditën, ke vënë ca drita më shumë në fakt, s'kanë ku fshirë njerëzit. Por, ky liçen ka që ndritshëm, ka që bukur, ka bërë që edhe njerëzit kur të dalin të liçenit, vishën shumë bukur. Dhe mua më pëlqen që vëndi im tjetë i bukur, pa fund dhe me njerës të bukur. Amfiteatri që në bënd të shkojmë dhe të provojmë atë skenën fantastike, që është krijuar, e kam provuar, kam performuar atje, kam qënë edhe spektatore në koncertet tjera, dhe bravo, faleminderit për sëri. Tani, unë jam korçare, por sa më bënë. Kam shkuar në Amerikë, kam jetuar, kam shëtitur shumë vëndet të botës, kam parë krye qytete fantastike dhe gjithmonë kur vija, kthesha, thosha, oh, kur do bëhet kjo Tirana? Kur do bëhet kjo si krye qytete të tjera? Po i kalojmë të tjerat. Kam ndryshuar çdo gjë, rrugët, dhe ndiem këtë prisja dhe këtë mendoj që kemi të gjithë në zemër që të krenojemi me vendin tonë, sa të bukur e kemi. Faleminderit. Tani, që ta bëjmë pak ambientin më të tensionuar. O 25 gërsheta, ti nu muro papa pjeta, ti smi nu muro vedot, more tjallë borzilok, moj lajle, moj lule, o sa e bukur që më je, moj lajle, moj lule, o, sa e bukur moj që më je. O, sa bukur. Ja, edhe për të bukurën e dheot këtu, e bukra e Shqipëris. Mirë, tani do të prezentoj, shkoçanderi kam të prezentoj këtë qunë kështëri, simpatik, me brullë, punëtor, pa fundë. Tja edhe qunë, e thash si prej Tirana, sepse tani mu bënë edhe mua 15 vjetë në Tiranë edhe dhe një qik tira, nëse, pak fare. Si do që tjetë, knajsi. Përshëndetjet gjithve që jeni këtu sot, qunave, gotave të freshit, zonjave, zonjushave, të forumit gruas, forumi yrë, klasik i partis, deputet yrë i mrekullushëm, kryetare jo Nanila,
prisje e freshit Renato, njësisë tonë administrative, të gjithë zonjat dhe zonjushat e forumit gruas, Ninin, që ka qenë me mua gjithë sot ditën të tur, e mrekullueshmja jonë Elifara, Bona Selimllari, ashtu me ne prapë sot, dhe ajo që është forca më e madhe, transformuese e Tiranës, Njësia numër 5! Jam... E ndrova komplet mendjen çfarë do thoja.